Artrozat janë smundje degenerative njytimeve, ato që përmendëm, se smundje degenerative mund t'je në formë të artrozave, smundje reumatizmale, spondilozat e ndryshme. Do më thanë, me artroz në kuptojmë, smundje e cila vje si pasoj e dopsimit apo shpenzimit të kërcës së njytimeve. Kjo zakonisht ata, mund të atakon një njyje apo shumë njyje mund të atakon. Një dhimbje manifestohet me formë të dhimbjeve, në formë të ajurave, pastaj pengon kryerjen e obligimeve ditore tek personi. Në mëngjes sidomos mund të manifestohet me formë të shtangimeve të ndryshme derisa të lirohet. Shumica që kanë këto probleme ankohen mëngjes thonë këtë koçit e kanë trupin. Po si të fillojnë pak lëvizje ato lëshohen. E dëshojnë. Këto janë simptomet e tyre. Doktor, të fërkimi i kockave, a mund trajtohet artroza me ndërhyrje kirurgjike? Po, artroza mund trajtohet me ndërhyrje kirurgjikale, ku bëhet vendosja e protezave të ndryshme. Mirë po, para se të vije deri aty, mirë është që të provohet me aktivitete fizike edhe me një ushqyeshmëri të shëndetshme. Ushqyeshmëria e shëndetshme nënkupton marrjen e ushqimeve të freskëta. Perimet këtë sa më të freskëta që është i mundur, edhe shumë brenda ditës të hanë. Pastaj pemë të hanë i të mirë jo në formë të lëngjeve, po ashtu pema si është të hatë. Pra syje se nuk lën asnjë antioksidant pa e marrë, pa e futë në organizëm. Pastaj preferohet që të mirët omega 3-shi, pse ajo ndihmon shumë në menanimin e këtyre problemeve. Po duhet ikur, duhet shmangur vajrave të rafinuara, mishrave të procesuar. Gjithçka është e procesuar e fabrikuar duhet shmangur aq sa ka mundësi. Duhet kushtuar rëndësinë sasi të mjaftueshme të mirët vitamina A, vitamina C, po edhe vitamina E. Në këtë mënyrë do të marrëm antioksidantë të fuqishëm, të cilët do të shërojnë, po do të minimizojnë problemet e artrozave. Edhe do të mund lehtësohet menaxhimi i jetës. Ndërkaq aktivitetet fizike janë ato të cilat ndihmojnë patjetër në ruajtjen e lëvizshmërisë së njëjtimit, përndryshe një mos lëvizje e artikulacionit. Ta marrën për 2 apo 3 javë, veç fillon të formohen procese degenerative në sipërfaqet artikuluese. Vështirësohet lëvizshmëria. Çdo kush që ka pasën gips apo një gjymtyrë të imobilizume, ka pasë pas largimit të gipsit, shumë vështirë ka ardhur tek lëvizja e njyjes. Pra arsye se kanë filluar disa procese të zhvillohen në sipërfaqet artikuluese. Me aktivitete fizike do të ruajmë lëvizshmërinë e njyjtimeve. Pastaj do të pengojmë që personi i cili ka ato probleme të lidhet për shtrat. Se çdo lidhje për shtrat do të manifestohet me probleme tjera, po të formës depresive, po të probleme të sistemit kardiovaskular. Në këtë mënyrë do të ruajmë atë mirëqenien e atij personi. Edhe sistemi kardiovaskular do të funksionon më në rregull. Për këtë arsye preferohet që aktivitetet fizike të jenë pjesë e jetës së tyre. Nuk do të thotë që më njëherë të hyjnë aktivitetet fizike të sforcuara. Mjafton mbrana javës për fillim të fillohet për shembull me një 75 minuta në javë, 3 herë të ndame. Po me kohë të rritet minutazha. Let jetë në një formë e ecjes, e cila në fillim mund të jetë e ngadalshme, po duke u rrit shpejtësia e ecjes. Kështu që mos të ketë vend për zhgënjim, po më dham trupis, po mund me vazhdu me ecje gjysore. S'ki nevojë gjysore. Shko 15 minutë, s'po mundesh 15 minutë. Fillo me 10 minutë, fillo me 5 minutë, fillo me 2-3 minutë. Doktor, si të bëjnë aktivitete fizike këta persona kur me dhëmbjet që kanë përshtypjen sikur do t'u thehen eshtrat, këta që kanë smundje degenerative të eshtrave. Pikrisht për këtë arsye po them. Nuk do të thotë që të ndinë ato mundime të ato dhimbje, edhe të vazhdojnë për gjysë ore apo 15 minutë. Të fillojnë me 1 minutë, 2 minuta. Po me tendencë çdo herë të rrit, bile të paktën me sekonda të shef, të rrit aktivitetin e vet fizik, derisa të arrijë që kondicionalisht të forcohet.